Ajo që dihet edhe nga deklarimet e anëtarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, respektive të zëdhënësit të KQZ-s, është se ka data 4-6 korrekt pritet të certifikohen rezultatet zgjedhore. Dhe kjo pasaj e përshpejton edhe e nis procesin e thirrjeve të seancës konstituive, pastaj edhe të ftesës për kandidatin për kryeministër dhe për qeverinë e re. Pra, nis rrjedhja e afateve për t'i krijuar këto institucione. Në rastin aktual do ta kemi në rrugë edhe çështjen e zgjedhjes së presidentit, për cilën për çka ne shkuam në zgjedhje me 7 qershor. Sipas rregullores së kuvendit, në fund të korrikut, deputetët shkojnë në pushim, pra përfundon sesioni pranveror, pra një sesion pranveror që mund të nisë ta zëm nga data 10 korrekt, që mund të ketë 20 ditë punë. Por në rastin aktual, për shkak të situatës politike, për shkak të bllokadës, për shkak të pasojave që Kosova i ka pasur, Kuvendi i Kosovës nuk do duhet të shkonte në pushim. Në rregullore shkruan që në fund të muajit korrekt shkon Kuvendi në pushim, por kryetari i ri apo kryetaria e re e Kuvendit të Kosovës, ose edhe kjo aktuale nëse është e njëjta kryetare e Kuvendit, kjo do duhet që të propozonte që të shmonget kjo gjë nga respektimi i kësaj dispozite të rregullore së Kuvendit, në mënyrë që Kuvendi të mos shkojë në pushime. Deputetët e Kuvendit të Kosovës kanë pushuar në kuptimin nga puna legislative, edhe qeveria ka qenë në detyrë, por deputetët nuk do duhet të pushonin në kuptimin të pushimit klasik sipas rregullores së Kuvendit të Kosovës. Normalisht që deputetët mund të shkojnë në vikendeve të caktuara, por në rastin konkret, pushim klasik siç i takon Kuvendit në bazë të punës së përditshme që e bën në sesion pranveror edhe vjeshtor, nuk do duhet të merrte. Pavarësisht se kjo gjë rregullohet dhe ju takon me rregulloren e re të Kuvendit të Kosovës. Një gjë e tillë, edhe deputetët edhe nëse rase shkojnë, afatet nuk mund të ndalohen, ato konsumohen, rrjedhimisht ne shkojmë pasaj në zgjedhje në rast se nuk arrihet shumica e kualifikuar, shumica e cilësuar prej 2/3 në 2 rundet e para për ta zgjedhur presidentin. Këta deputet, të cilët e kanë pasur gojën plot që Kosova po humbet edhe po bart pasoja të rënda për vendin për shkak të zgjedhjeve të njëpasnjëshme, do duhet ta kishin në ndërgjegjësinë e tyre që të vendosin që të mos shkonin në pushim, por t'i kryenin 3-4 çështjet kryesore, 5-6 çështjet kryesore për të cilat vendi ka nevojë. Ta kryej qeverinë, së pari ta formoj Kuvendin, ta konstituoj, ta formoj qeverinë, ta votoj presidentin, disa çështje me rëndësi që vijnë ta zëm nga plani i rritjes dhe disa marrëveshje ndërkombëtare të cilat janë jetike për Republikën e Kosovës. Rezultati i zgjedhjeve besojmë që certifikohet brenda datës 4 ose 6 korrekt. Brenda 30 ditëve thirret seanca konstituive. Në rastin se seanca konstituive thirret shumë shpejt, aty ka data 10-12 sepse Kuvendi i Kosovës i nevojiten përgatitje për regjistrim të deputetëve të Kuvendit të Kosovës, atëherë afati rrjedh për asaj dite. Ndash le të rrinë deputetët në Kuvend, ndash le të shkojnë në pushime për pasojat ka më i bart qytetari i vendit. Dhe pasaj pasojat do të jenë në rast se shkojmë edhe një herë në zgjedhje për ato parti politike që nuk i kanë qëndruar besnik fjalëve të veta që do të jenë konstruktive për të zgjidhur çështjet veçanërisht në raport me formim të shpejtë të institucioneve. Pra do të vendosin deputetët vet, a do t'i përfaqësojnë interesat e qytetarëve, apo do t'i përfaqësojnë interesat personale të ngushta për të cilat edhe realisht nuk ka nevojë. Kosova ka nevojë për kuvend që i kryejnë detyrat e veta me përgjegjësi dhe me integritet të plotë.